Të ndërë shëvëzër, jemi ditë redit para fejsës më të madhe që e prejsin muslimant se cilin vjetë, ishallë Allah në mundëson të arimat ditë. Personaliteti I Muhammedi sallallahu aleyhi sallam është tema me të cilin sot do të rrim gjamin të onë 30 apo 20 minuta. Duke pas parasi që mbrenda 26 ditve të këti muajt ne kemi fol, kemi skjaru, kemi spjegu për historinë e pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, mirë po për 30 dit nuk ka mundësi, realisht nuk ka mundësi të skjarohet prej në fillim dhe në fund. Para qka kune sot do të flasë për personalitetin e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, nesër e kemi një temë që dikush e kanë dëgju, dikush jo haxhi lam të mirës. Më thonë duke pas parasi që I kemi të I kalu shumë tema tjera, nesër mas I këndije e kemi temën haxhi lam të mirës dhe ditën e shtunë, më thonë dita e fundit, insha Allah. Fillimisht, adhurimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duke pas parasi që ne si musliman, atë që e bën pejgamberi alaihi wasallam e bëjmë edhe ne. Atë që e thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam obligohemi ta themi edhe ne. Dhe atë që e ka pëlqij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si punë të mirë, edhe ne kemi për obligim me çun vet. Të ndeshë vëzër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka bë adhurimin, nuk e ka bë matematik sa gjatë ka më shku, por e ka bë matematik si ka më bë adhurimin. Di çështja. Shembull, namazin e taravis, alhamdulillah, vitet e fundit është rregullu pak. Se ma herët ka qenë me fal namazin, me kalu si obligim, ama si nuk është problem. Si dush fale, sa ma shpejt fale, nuk prish pun, jo prish pun. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në dhurim, nuk e ka bon hesabin dhe matematikën sa dhe si ka me, po si. Por shembull, nëse namazin e sabahit nuk e falim si na ka hije, edhe drekën e ikindin akşamit dhe atësit. Inshallah, Allahu na bën kabull. Mirë po, nëse ne vetëm se e dim se ka mundësi mos më bën kabull. Shumë namaz e kemi në, që ndoshta ndonjëherë I kemi bën, ama I kemi bën në gjuhën tonë, themi shkele shko. Veç me e kalu si obligim, jo. Adhurimi, ibadeti, nuk është me e kalu. Valla unë e fala drejkën, jo, si e fale drejkën. E këndove subhanën në fillim, e thaë bismillahirrahmanirrahim, e lezove alhamdulillahin, e lezove një sure, tamam. Kur rënë rukua, rënë, si ka rënë, për jëmë shpet e shpet. A thaë subhanën rabbil adhim, tre herë, sunetimi, jo, valla, s'kumë thonë. Po në sejgjde, kur bjen sejgjde, a bjen ashtu si ka rënë, për jëmë stama, ti si duzë dhe unë. Dhe a thot subhane rabbi el ala dhe kështu me rath dhe me thonë namazi o vëzër të gjitha I badetet bahon ashtu si I ka bon pejgamberi alaihi salam e jo si dum ne edhe me shpejtësi por adhurimin të bëjmë ashtu si na ka hije të gjithve neve si musliman thot li ebluekum ejukum ahsenu amela Allahu dhileshanë thot kom ju sprovu cili prej jush kom e bon punën më mirë, më bukur Allahu dhileshanë adhurimin të në shef se sa bukur dhe sa mirë dhe sa nga dalë kina me bo ajo kush e bon ma shpejt dhe me kalu si obligim namazi obligim agjerimi është obligim mirë po dhe agjerimi e ka bukurin e vetë une e kam agjeru tër muaj pa namaz, pa zekjat pa respekt dhe prindereve pa e thirë askën dhe pa shku askën niftar se nëse shkojt dikun du të me thirë edhe unat do me thoni I e vetës obligime pa nevoj Jo, Ramazani, agjerimi, bukurinë e vetë ka, kur edhe namazin e falim, kohën e vetë. Saba, ndrejkë, duke pas parasi që akshami, nuk e falim të ne. Gjami, është mirë ndo njëherë, me bo sunet, dhe akshamin me falë, gjami e pastaj, Kur thire e zonë, mi hangë ditre hurma, me e falë akshamin dhe me shku me hangë kiftar në përshpia. Kjo është me e mira, mirë po,
Nuk do me thonë që është haram atë që e bëjmë, ne dhe ajo është mirë, mirë po si adhurim. Une vetëm e kam për obligim me përkujtu, ja përkujtu vetës dhe juve që në mod, tjetëri në mod, është mirë me bon si cilimi i marë nga 10 kg hurma, marë në gjami, para akshamit, nja 5 minuta, si cilimi një qasha të me nëzhenë me një lejlan hurmat, me anë ka tjetëri hurma, bismillah, muezini e thire zonin i anë ka tjetëri hurma, pi muj, e falë me akshamin, që të bëjmë, une po thamë, i badetin të bëjmë mirë. A e kuptoni tash, nuk o fars kjo e atjetra që nga haram, që e bëjmë në të shpia, ha miftar, e pastaj e falim akshamin, edhe e mirë. Mirë po në përvendët islame, në përvendët islame, njëherë në gjami ku janë, i hanë ka ditre hurma, e pin ujin, ose po dhe se hurma, sunet njëherë me një siftari me hurma, pin uj edhe, shkojnë nga për shtëpijat e veta e hanë iftarin nga dalgada pa gajle, se ne bile ju matë vjetëri tu nuk do me thonë që tritë se kanë gajle namazin, mirë po haqilerë dhe haqit e tonë dhe prinderit e tonë ma shumë gajle kanë edhe hapuk edhe gjinoja ma gajle se musti shkojnë gjatë namazin akshamit. A është kjo e vërtet? Kjo është e vërtet që aj që e ma gajle mishallë Allahu gjeleshanë në shpërblim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të dashur vëllazër Ibn Qayyim al-Jauziyja thot: Natën nafili ka fal 40 rekat ndonjëherë. Ndonjëherë i ka fal 2, ndonjëherë i ka fal 8, ndonjëherë me mundsi. Mirë po, rekati pejgamberi sallallahu alaihi wasallam natë kohë që e ka fal ose nimi rekatën e që i falim. Ai ka fal një rekat, një sahat ne për një sahat i falim. Vetë vetë të shtëpia 100 kur dush. Allahu Akbar, alhamdulillah, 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 pse i zhe, pse me thonë tre herë, me një herë, o që a bot ka bullë bot, veç një herë ta, a dhe me një herë bot ka bullë namazin, me thonë subhanë rabbil adhim, ama suneti, për zhamë, është tre herë du të me thonë, tre herë e të nartë, a dhe me një herë bot, s'ka problem, ama më bukër, nemi të kefolë për i vadetin, se ka bot për zhamë, a i ka thonë tre herë e më shumë, e jo tre herë e më pak. E tash ne kemi nevoj për në dërmjecimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ditën e gjikimit, para çkak e mëse vetë dhe juve që sa ma shumë sunetet i qëmë në vend, ma shumë khajrë dhe të kemi edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Të tash në vëzër për mësame dhe kërë ka qenë front luft nuk e kalon i badetin, e ka bo bukur, heshëm. Edhe kërë ka qenë i sëmur nuk e kalon i badetin, adhurimin. Edhe kërë ka qenë qef nuk e kalon i badetin, adhurimin. Kërë ka majt hudbën, e ka majt me renë si duhet. Kër është hidhru, hidhrimi i ti ka qenë me renë. Kër është gëzu, gëzimi i ti ka qenë si duhet. Mirë po, nga dhe të kuptojmë të gjitha çështjet që kanë bëjnë me personalitetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është e para adhurimi, i badeti i Muhammedit alaihi wasallam, i cili i badet sa do që mundohemi ne, nuk do të mundemi ta bëjmë i badetin ashtu si e ka bon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Medita, modestia dhe thjeshtësia. Pejgamberi ka qenë njëri i thjesht dhe modest. Edhe ne kemi njerëz që shumë pasuri i kanë, mirë po janë të thjesht. Me apo teshat ati, thuti se ai fukaroi matha. Shtin gjuna. Bile dikush mundet me vetë, i ki për fitra ka laba. Ose për zekjat. Mirë po ai, nga modestia e ka, se i vjen turpi, i vjen mare, pse Allah ja ka dhonë tash dallohet prej tjerve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është dallu prej tjerëve. Ka qenë modest. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam don transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot men tawadha lillahi rafa'ahu. Pejgamberi sallam ka thon ai që është modest për hir të Allahut, Allahu e ngrit atë, e ngrit lart. Ju që keni qenë haç, e keni ndëgju Sheikh Abdulrahman el-Hudhaifi, imam i gjamis për nga merit a.s. Unë kërë e kumë takuat njërë se a i ka qenë profesor i Kur'anit në Universitetin Islamik Medine, vallahi, mi apo atë gjelabijën 10 rial. 10 rial bëjnë 10 euro. A i veç rogën e ka 10.000 euro në mujt, në gjamit për nga merit, islam rogë. Plus, atje ku botohet Kur'ani, ku shtipët Kur'ani, është ai kryesori, pa e lexuar Kur'anin, pa e pa Kur'anin nuk kalon, pa e dhon në shkrimin ai, nuk shtypet Kur'anin.
Ta zamë që edhe atjeni rokt mirë, ama modest, njeri modest. Valoj, papuqet, une me akum, se thojshin hudhefi, shumë njeri modest. Edhe e kina për cjell në veshje, atë shamin, ato e di arabë si e mojnë me shamin, edhe shamin, dhe të rjatë, një për papuqet, një dhe të rjatë. A une taleve kam qenë, gjelabin dhe komplejnë një që rjatë, minjerë 25 euro. Aj, hoqë, shekhi madhë, alim i madhë dhe njeri shumë i madhë në shtetë edhe modest. Po du me thonë që pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka qenë modest dhe në kam mësu modestinë tash. Nuk du me thonë që ata që i kanë pasuri tash, se hoqë a tha duhet papuqet këtë pi 100 dinarë. Jo, me blej edhe 1000 euro, nuk ka problem. Nuk është problem, nuk ka haram. Nëse Allah ja u ka thonë, knaqën i madhë pasuri. Mirë po ndë njëherë, duhet me pas gajle edhe për tjerë, që ne kemi obligim dhe tjerë. Thot, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, inna Allahe auha i leje en të wada u. Allahu ma ka zbrit vahj, më ka mësu që të jemi modest, hatta leje jebgi ehadun ala ehad, sa që mos shkon dikush tjetë mbi tjetrin. Thot, vëla, jefkar, ahadun, ala, ahad, edhe mos lavdrohet askush prej nesh ndaj tjetrit. I bëndë një herë ne e te projmë edhe në lavdrim. Thash për shembull të vetur, njoni e ka, kështu njoni atë, thot, vetura i me mëmi, lavdrohet, vish lavdrohet. A i tjetri lavdrohet me siza, ki tjetri lavdrohet me qëto mobilat, telefonat. A i tjetri dikush lavdrohet që farka ishi ka mu, dikush kundrat unë, patikat. Se cili lavdrohet ma atë, Nuk ka haram mu lavdru, mirë po shife vendin ku je. Nëse jeni taku di bosa, di vejt që i gjenë dhe ka 100 milion euro, lavdrojme, si sa problem. Sa asë njëni tjetëri si një shkoni. Mirë po, ti ke ardhë me zlis, 90% i ki fukara dhe lavdrojsh me pasurin, lavdrojsh me diçka, edhe njerëzit në shpirt nishti i sëmur. Lavdrojho, vloj, lavdrojho, sa diturike, lavdrohu sa pasurike dhonë, sa lemoshke dhonë, sa e këndih mund, sa operacioni i ke bon fise vilila me pare tuja, sa studente i ke shkollu me pare tuja. Këtë lavdrim Allahu e do, thot se la hasede illa fi ithnetej, nuk ka zili për posë të gjëra. Ne i natë, ndër me dveti kemi në kitë punt, në dhanme në pasuris, i natë du të me pasë, zili qarë du të me kemë. Si e Bubekri, Hazreti Omeri ka thonë, ka me shku, mi a shku. Thonë, ja, Rasulullah, 50% pasuris. Thotë e Bubekri, tha, valla e kalon kitë pasuri. Ka thonë, veç Allah i për nga meri mi aftojnë mu. Ba dhe ja, tha, së një a shku jetë. E ka provu të ja shku, e së një a ka shku. Ne duhet me tjenë ata musliman që do të mundohemi mu lavdru me punë mira. E jo me lavdrime që nuk ka nevoj. Edhe pse ndo njëherë, lavdrimi, për një mësleme ka ndalu, mirë po nuk shkon në ndo njëherë në dërejgjën e haramit, mirë po në shumicën e rasteve shkon lavdrimi edhe në haram. Edhe njerëzit hinë gjuna duku lavdru me disa punë që në fundit Allahu dhe Lëshani ja ka dhonë. Se njeriu me dopsin e vetë, me trupin e vetë, me atë që e posedon, nuk ka mundësi me mri ati ku ka mri. Mirë po, harojmë ne me falemdru Allahu subhanu ta'ala. Thot Ibni Kajimi, rahimahullah, thot njeriu duhet mu largu prej tre fjalve. Fjale e parë thot ene. Qalë me thonë ene? Unë. Ku qkoje une? E, uneve, une, pap, une në gjamije, disa pari këmë dhamë. Une i dhash parët edhe ju ishtash. Marive s'ka nevoj me thonë unë. Nuk ka nevoj mu lazru. Lenet lavdran diku se Allahu ingrit lartë njerëzit e mirë, njerëzit e sukseshëm, njerëzit e devotshëm, Allah i ngrit. Nuk ka nevojë të më thon unë, ama te ne ka njerëz që thon mirës ndonjëherë më thon unë kur duhet më thon. Ama jo me tepru dhe më thon unë në aspektin negativ. Edita mua. Mua. Te ne përdorën këtë fjalë. Edhe kjo fjalë që nuk është mirë me përdor shumë dhe e treta te unë. Një dhe, heq më si kigajle, si kime arë të unë. E dhe, a dy kondë një punë, ka hinë fail dhe kondë, dhe shtaj, ani,
Ajë se vjen të unë, ajë se vjen të unë, ka dalve, të kushkaneve vlo, këtë të ti pas mi punë. A për të mirë, a për të keqë, isha Allah vim të ti. Isha Allah vini të unë për të mirë, se për të keqë. Kini me ardhë, ama ku ka me shku unë? Por atë shkak, fjallët unë, mua dhe te unë, nuk është mirë mi përdojë shumë, për pas në qëfë se ju obligohet, për shemë Allah arsimtari vetë, kush e ka dërgu ditarin të sala arsimtarve? A i fëmija thot, unë e shoku arsimtar, ose unë arsimtar. Se për para i ka thonë, unë e shoku arsimtar, atë komunistën dhe kam suhë dhe tash alom ka metë kjo mu. Unë e thot arsimtar. Ndo njëherë, ka nevoj me thonë unë, ama jo me përdorat fjallë në aspektin negativ. E treta, bujaria dhe fisnikria. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam muajin Ramazan ka qenë më bujari. Abe nuk ka mundësi në botë ja shkon dikush Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kret deva që i ka pasë, ka thonë. Ka ardhë një sahabe, ka thonë, ja Rasulullah, më duhet qka, sa të hola dhunë? Kretja ka thonë. Devet e, delet e, dhend, qka ka pasë? Ka metë pasë gjanë. Më bujarë se pejgamberi sa nuk ka mundësi me pas dhe nuk do të ketë deri në ditën e gjikimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë prej bujarëve dhe prej fisnikëve, ka dhënë lëmoshe, sadaka, çka ka pas obligime ndaj Allahut dhe lëmoshe, do të thonë sadaka jo nga qefi, nga pasuria e tepër që e ke, edhe asnjëherë nuk është friguar se ka më bën fukara. Dhe ne problemi më i madh është kur ne frigohemi që nëse japim shumë, ka me na unë pasuria dhe kina më bon fukara. Ai që i ka 100.000 euro i bjen me dhonë se gjatë 2500 euro, për shembull. A dhe thotë sa t'japë 2500 euro, ne e bleni kjevë, qëkën punë. E ba një hesapë, e didin, hesapët dhe matematikat gabim shumë kolla i bajna. A ma ti kur t'japës 2500 euro, ta zamë, i jepë zëgjata, po. Dhe Allahu Gjeleshanu për një vjetë të ashton pasurin 200.000 euro. Që se ndoshtë të pse e runat nuk e jepa. Nuk ka mundësi më ushtu o vëzër. Se prapë Allahu jep dhe i merë. Ne vetëm i bajmë ato mundësit matematikore që i kemi Allahu që në ka dhonë mendjen, ne me mendjen tonë mendojmë. Mirë po, el insanu ju debiru, Wallahu ju kaddiru. Kjo definici fetare. Njeri ju mendonë, ndërsa Allahu të saktonë. Këtë mos e haroni. Une mendoj, une mundohum, une punoj, ama Allahu i cakton punë që ne dhe njëherë shumë qefe kemi në botë, që jemi Allah i prindi, i ka 3-4 djemë, 3 djemë i mërtonat, 4 të nefe janë, të e po të pare se me bëndon një avdes. Te ki bon plan, ama planin nuk dela. Ose së muhët, ose ndodhë të qka. Dhe me thonë të shumë mirë ke planifiku, kretë në vend, ama Allahu Gjeleshanu i ka caktu ndryshe. Të jemi më bujar, jo vetëm Ramazan. Ramazan është mosë miri me dhonë sadaka dhe lëmosh, mirë po edhe jashtë Ramazanit fukarat i presin muslimant e mirë me ndihmë. Durimi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë më durimtar, sepse pejgamberët kanë qenë më të sprovuar, e prej pejgamberëve më të sprovuar o Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Atë shumë sprovu sa që e kemi thonë shumë herë jonë, bë shumë hoxallare, kitë hoxallare të kam përmejt këtë se për e mështam me ka ishin e vetë, e kam vëndu një gurë dhe e ka lidh barkun nga undësia. Ka qeni unët, për shembull, 3 natë e 3 ditë pa hanë kushtim. Për nga me e mështam i ka ndodhë, neve, alhamdulillah, nuk ma mërmenja, se dykun gjami ka pas mundësi me ndodhë 24 orë mësë me hanë, po, mundët. Po, së qërish në para ta punat, se kemi qenë jumat vjetërit, në përfshatra, e këni shkun në malë, këni mbet atje, e zë njëri unë në një shindë, një vërshim e madhe, se në vind të shpia jetë pa ushtim. Ama 3 ditë të 3 natë, i ka bon vaki i pejgamberit, se as ka pas mundësi e me shkuna për shok të vetë me kërku, jo, ka bon sabër dhe ka duru. Butësia. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë njeriu më i butë. Ti sa dush bën i butë, nuk mundesh më ashku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam.
sepse ai me bucinë vet ato sahabët seselen her Aliu, Omeri, Hamza radiallahu, Khalid ibn Walidi pak janë nervozu me njerë shpatën e dy me likfidu ata që kanë folë këngë, për jë mësa mi but këngë, e si ka marë put si nëndu njerë që i marim me nervoz, me njerë nervozën që e kemi e nxjerim në sheshe dhe e bëjmë problemin. Jo, duhet me kjenë burë, duhet me kjenë të matur dhe duhet me pa sabër, durim. Se gabimi ndodhë, pastaj nuk regulohet lehtë. Për nga meri sër Allahu e zëmë me bucine vet, e ka sëqaru, e ka spjegu, e ka interpretu Kur'anin në përmjet fjallës të ti që sot e kësoj dite e quajmë hadith. Trimëria. Ne mundmi me thonë, mi përmenë trimat e mdhej, edhe sot edhe në atë kohë, trimat e mdheja Zëti Hamza, Aliu, Khalid ibn Walidi, Omeri, mirë po ma trim se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam askush nuk ishte. Pse se vetëm ai burr ka shkuën qave, edhe është fal, edhe e ka ditë që mushrikët e Mekës aty afër rrjedhës nuk është friku. Ka qenë luftë me krejt Mekën. Kur i ka ardhur vahi, e kemi sqaru, e keni ndëgju, ka dalë dhe i ka thirë njerëzit. A ka pos mundësi, a e ka ditë, për e mësëm se kanë mundësi mi i bon keq, po. Mirë po trim, shumë trim i madhë ka kjenë. A e ka ditë që Allah e mbron. Mirë po trimnia, të mirë dhe në rrugë drejtë, Allah u dreshanu këtë trim e donë. Mirë po trimnia, në rrugë të gabuar, Allah u dreshanu këtë njeri nuk e donë. Por atë që ka këtë trimat bahemi në rrugë drejtë. Në rrugë të mirë, në rrugë të Allahut subhanu ve teala, jo në rrugë të gabuar ose në rrugë të ligët. Por shembull tregohet një herë ka ndodhur një ka vetëtuar shumë, aq shumë ka vetëtuar se askush ka guxuar me dal prej shtëpisë në Medinë. Ka dalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka ecur për qytet duke vetëtuar dhe ka pasur situatën ka ardhur shkthi dhe ju ka treguar disa prej sahabëve ka thonë mos frigohi se asgjë nuk është vetëm se vëtëton dhe inshallah Allahu dhe lëshanu nga sjell shikë. Këtë guzim e ka pas për nga mirë sallallahu alaihi wasallam. Asketizmi të mbeturit indiferent. Por shemë nga mërzia e madhe kërë e ka po popullën në vetë për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, qëka ka po? Është ma asket. Ka shku, është largu. Ka mbet indiferent, është largu nga populli vetë. Prej Mekë ka shku në shpellën Kira. Dhe pas 3 vjet kanë dhejt për dit atje. Pas 3 vitevi ka ardh shpallje e Kur'anit. Të ndrëshë vëzër, hua tërku ma la jenë fa fil akhire. Shumë pun duhet me lonë që nuk kanë dobi asë këtë botë, asë botën tjetër. Këti njeri ju i thonë asket. Indiferent, kur ne pun që nuk ka nevoj, ata mundën me qenë halal, mundën me qenë shumë pun janë të lejume, mirë po, nuk janë bë obligative, nuk janë asë sunet, mirë po. Që më shumërë ma të punë, shifën dhe një punë që është sunet, që është ma khajrë. Sepse, ndoshta, prej tyre, edhe pse nuk janë haram, nuk ke dobi në ditën e gjikimit. Ne kemi nevoj me bë punë të mira, që të kemi dobi edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Allahu Gjeleshanu thotë, lëkat kanë lëkum fi Rasulillahi uswatun hasenaten. Vetëm se ju e keni shëmbulltir ose e gjeni shëmbulltirën e mirë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam limen kana yarjullaha wal yawm al akhir, ai që don të mira nga Allahu subhanahu wa taala dhe don ditën e gjykimit, wa dhakar Allahu kathira, dhe e përmend Allahun subhanahu wa taala shumë. Të ndarshëm vëzër, këto ishin disa fjalë që u ndoshta të mësoj vetes pastaj juve në lidhje me personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke pas parasysh që ne i kemi disa persona dhe sa flasim për ata dhe sa lavdrohemi me ta dhe ndonjëherë rrihemi ndërmjet veti për ta, hidhrohemi me vite nuk flasim, njëri e lavdron tjetrin e shoh, a kur vjen puna shumë pak e përmendim Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, burin më të madh njerëzisë, durimtarin më të madh, trimin më të madh, fund fundin pejgamberin më të madh
dhe volën e pejgamberisë. Inshallah Allahu na uzon edhe të gjithëve së bashku në xhenet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Është një pyetje mbas fjalës subhanallahi e lezëm ajeti kursin të zbidovën. Një qofë se nuk e dim, a mundim me lezu tjetër doa. Të dëshëm vëzëm, duke pas parasishë ne, si popull në këto vende, shumica nuk i dim të gjitha doat. Apo? Por shemë lende kemi problem kër e falim namazin e gjenazës, duhet me lezu subhanën, pastaj tekbirën e parë subhanën, tekbirën e ditë Allahumme salli ala Allahumme barik ala, tekbirën e tretë duhet me lezu doa në gjenazë. Allahumme rabbana këfir lehu nësë burë. اللهم ربنا اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله واغسل مدخله درن فون نسوش غرويا غرويا اللهم ربنا اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها كما راث مير بو تي بوبول يان دعاء شوميتا تاش فاتكيتسيش نوك يدين اذا كتا دعاء اذا بنسوي مع سوره الفاتحه من الحمد لله مير بو دنيا Duaja zëvendësohet me ndonjë dua, ndonjëherë nuk zëvendësohet. Por atë shkak është një libër shumë e vogël, e ka emrin kam përmend, unë do ta përmend edhe një herë. E ka emrin Mburoja e muslimanit. Mburoja e muslimanit shumë e vogël, ajo madh në xhep. Për në xhep është, jo për të shtëpi. Këto duat që i ka bënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i ka përmend Allahu në Kur'an janë aty. I nisë në rrugë, qëfar doaje? Bismillah e Rahman e Rahim, takë më buroje, e gjenë atje. Doaja për në rrugë. E ki arabisht, nëse se di arabisht, e lezon me shkronja shqip arabisht. Për shembull, Allahumme arabisht edhe Allahumme shqip. Plus për këthimin e ke, të asoj lutje, qëka të me thamë. E kuptoni? Të kanë lindë një fmi, qëfar doaje me bo? Thire hoxën, për që hoxën së mundët? Qish mi alon e emnin be, qëfar dua duhet me bëj kijet, e gjenë. Am kupton, vetë ton, e kije. Nuk bjen shi, kije dua ti për me lutë Allah me ra shi. E kuptoni, do me thonë tash, se une, sa do që i thamë dua, edhe une nuk i di krejt, gjonë normali që nuk i di krejt, edhe pse me qatë punë mirem, edhe ju nuk mundi me i dit, mundet me konë një dit tre që i din të gjitha dua dhe lutjet që i ka bon për i kam islam. Por a qkak, Unë e për vete e kam buroje se si di kretë duatë edhe normale më smi dit edhe juve ju preferoj ta bleni, jo 60 dinar e 70 dinar buroja muslimanit unë nuk e bëja të libër tash më ke shkuptoj diko që hoqa për e reklamonat se vet, e vetë mja libër e vetë mja libër që shitët 10.000 kopje në vjet bile për 9 muj shitët e vetë mja libër në Balkan që shitët për 9 muaj, 10.000 kopje, 10.000 mburoja. Edhe libri më i kërkuar të shqiptarë në botë, o mburoja e muslimanit. Sepse mburoja, çka do të thonë, mburoja hisnul muslim arabisht tip, mburoja e muslimanit, e mbron muslimanin. Për shembull, shkon në punë, ka dua kur del pi të shtëpia, me kamën e djathtë del. Kur të hin xhami, me kamën e djathtë hin ka dua e gjen atë. Hin xhami edhe para se me një çel. Pite shpija e manësa, kur të hinsh duan, kur dash për gjamije, duan, kur të hinsh në vetore, duan, kur dash, duan, do më thonë, kretë duan, por atë shkak, tash une, do duaja zavendësohen, do nuk zavendësohen, isha Allah, Allahu dhe isha unë në avant mund që me që të gjithat mirat, që i dim dhe që si dim, Allah të nëhep, selam alikum, falem gjerim.